Bledimani i ftuar në një emision televiziv dhe një deklaratë fort për menaxherin e Bardhit, ish konkurrent të Big Brother People Albania. Pas daljes së Bardhit nga shtëpia Big Brother People Albania ka pasur shumë polemika rreth vërtetësisë së mundjes së nënës së tij. Sara reagoi dhe e pasi të dyshin këtë gjë duke aluduar se ishte menaxheri i këngëtarit, ai i cili kërkon të daljen e tij nga shtëpia. Mani dhe argumentin e tij duke ngritur dyshime mbi seksualitetin e menaxherit, pasi sipas tij ai mund ta dashuroj Bardhin. Hakmarrja e frymës është shumë radikale, me goditse se e meshkujve, Sara por hakmerrën ndaj asaj se çfarë ndodhi me partnerin e saj të supozuar, sepse nuk ka besuar te dashuria e tyre. Nga ana e menaxherit të Bardhit ka zgjedhur mënyrën më amatore të mundshme. Shqiptarët e Maqedonisë gënje kanë shumë shëmtuar. Ajo se çfarë ndodhi me Bardhin dhe vëllain e tij ishte shumë amatoreske si sken. Njerëzit duhet të sëmurën me zot që do të besojë bota. Unë jam me Sarën dhe nuk isha dakord për daljen e saj nga shtëpia. E shija një treshe të rrezikshme me Bardhin dhe Meritonin. Frika një pseudomanaxheri me idenë që më morën Bardhin. Sara më duket më me këmbë në tokë. Tani oku menaxheri e dashurën Bardhin, ose ka urrëtjen ndaj Sarës, kam dyshime tek seksualiteti i tij. Mendoj se është furnizuar me thashë theme dhe e ka ngënjur ai shumë, sa është liruar ndaj Sarës tamane.